Pas shumë kërkesave, peticioneve, protestave të pronarve të pallateve të dëmtuara në mënyrë të pariparueshme nga tërmeti i nëntorit të vitit 2019 në Durrës, godinat do të rindërtohen në të njëjtin vend. Vendimi më i fundit i qeverisë që mban datën 30 qershor 2021 me numër 405 flet për disa ndryshime në vendimin me numër 587 të datës 22/7/2020 të Këshillit të Ministrave për përdorimin e fondit të rindërtimit për financimin e rindërtimit të njësive të banimit në ndërtesa të dëmtuara në zonat e shpallura për zhvillim të detyruar. Lajmin e ka bërë të ditur kryetaria e bashkisë në detyrë Emiriana Sako. Një vendim të rëndësishëm ka marrë qeveria shqiptare, duke ju përgjigjur kërkesave të qytetarëve të Durrësit për rindërtimin e disa pallateve të dëmtuara në mënyrë të pariparueshme nga tërmeti në të njëjtin vend. Në bazë të këtij vendimi, godinat që do të rindërtohen në të njëjtin vend janë ato që kanë një numër të madh banorësh, si pallati Kastrati, pallatet Lura dhe pallati Al-Ahmed Takli në lagjën 17, pallati 458 në Shkozet e të tjerë. Pas rindërtimit, qindra familje të këtyre godinave do të hyjnë në shtëpitë e reja shumë herë më të bukura dhe më të sigurta se ato që ka patur, të ndërtuara me standarde bashkohore, shkruan Sako duke e shoqëruar postimin me një kopje të vendimit të Këshillit të Ministrave.